Unë jam Flamur Shale nga firma Focus Strategike MBH në Grendel 19 apo në Grendel Shtras 19 në Lucerne dhe jatë mësim online në matematikë. Kemi ditën e premte të 3 dhe korek 2021 dhe jem të detyra numër 8A. E kemi sistemin e koordinatave boshtin dhe thëtë boshtin y dhe boshtin x boshtin x dhe boshtin y dhe detyra është kjo 3 pika a, b, c me i dhe thot me i gjithë këtu ne këtë farë na, e kemë këtu pra me boshtin x e kemë 1, 2, 3 dhe thot ta po levizim një santin nga 0 këtu nga origina 2 santin nga 0 3 santin nga 0 4 santin dhe të netë djathë për levizim aty 4 santin, 5 santin, 6 santin, 7 santin gjithashtu për pjetë për levizim 1 2 3 4 5 6 santin për pjetë dhe tani kem pika A i ka koordinatët nështë është më mirë ja fillu kështu minus 6 dhe minus 1 B i ka koordinatët 1 dhe minus 2 dhe C i ka koordinatët 3 dhe 2 tani shuaj minus 6 këtu nuk e gjejmë sepse na del këtu për të skicës tonë shkojmë kur e gjejmë pak skic dhe të këtu dikon këtu fillojmë ypsilon dhe kemë këtu 1, 2, 3, 4 dhe këtu minus 1, minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 e kështu më radhë dhe për pjeti kemë këtu 1 2 3 4 5 e tani pika A është minus 6 këtu dhe të gjithmon të koordinatat K kemë këtu X dhe koordinatën Y dhe të qëka është X të A është minus 6 levizim minus 6 në këtë drejti minus 6 hapa pastaj minus 1 y është minus 1 dhe të thëtë minus 1 i bjën këtu të poshtë dhe të thëtë nga këtu shkoj minus 1 të poshtë me dhjerë minus 1 minus 2 minus 3 dhe thëtë levizim minus 6 hapa dhe i rë këtu pastaj y minus 1 këtu dhe këtu është pika A me koordinatat minus 6, minus 1 mirë, pastaj pika B, ku është pika B? X e i B është 1 dhe të levizim këtu 1 në drejtim të boshtit X dhe pastaj minus 2 në boshtin y dhe të minus 2 i bjen të poshtë me leviz dhe këtu është pika B me koordinatat 1 dhe minus 2 dhe në fund të kem pikën C a levizim në anën pozitive a negative të boshtit x në anën pozitive të thot plus 3 C është levizin e x në boshtin këto deri të pika 3 pastaj 2 për pjet dhe thot këto dhe këtu kem koordinatën koordinatët të pikës C me 3 dhe 2 dhe me kaq që të thot kem gjithë këto 3 koordinatat në sistemin e koordinatat këtë të koordinatat kem skecu pikën A, B, C mirë